Kam tre fëmijë, tre vajza dhe kam ardhur këtu në Itali te burri për bashkim familjar. Po fëmijët e mi janë ba ekstrem të vështirë dhe bëjnë shumë zhurmë. A ka naj dua që t'i bëj të qetësohen, futi n'palestër, futi në sport, futi në punë, të punojnë arat, të hapin kanale, që kur të vinë n'shpi të jenë të lodhë e mos të bëjnë zhurmë. Shifi nëse janë në moshë përcilli, po qenë 18 e lart, dorëzoji tek te ustai. Martojeni e bini rehat, e në ato edhe ju bini rehat, ju bin vesht rehat. Për moshën që keni, ju bin vesht rehat, po ato ato kanë ku ku ta derdhin energjinë e tepërt, kanë ku të ku të zihen në mundje, të bëjnë boks.